Kandidati Partisë Socialiste për kryetar të Bashkisë së Shkodrës Benet Beci ka organizuar një takim me grupet të interesit për përmirësimin e infrastrukturës në Shkodër. Ndërsa i pranishëm në këtë takim ishte edhe Jesus Hernandez, përfaqësuesi Kazanova Hernandez, studioja e arkitekturës së Marubit, shirokës dhe projektit për hyrjen e Shkodrës. Në fjalën e tij Beci tha se ka paraqitur një program ambicios për infrastrukturën dhe zhvillimin urban të gjithë qytetit e bashkisë. Kjo është një paketë e madhe projektesh transformuese, e cila mund të arrit të bëhet realitet vetëm me bashkëpunimin e profesionistëve më të mirë, tha Beci. Oferta më e rëndësishme në programin tim është oferta e transformimit urban dhe ekonomik të qytetit të Shkodrës, me disa nga projektet transformuese që kemi paraqitur që kanë të bëjnë me dy anë, jo vetëm projektet strategjike që e kthejnë Shkodrën në një qendër rajonale, përmend këtu projekte strategjike siç është ura e Bunës në Pulaj, apo rruga e shëngjin Velipojës që forcon shumë ekonomin dhe turizmin në zonën e Velipojës, po ashtu rruga e Zogajve dhe hapja me Krajën, sigurse dhe rruga e Dukagjinit dhe hapja me Gjakovën. Por përveç kësajt, ajo që ka qenë shumë rëndësishme dhe është nga akset kryesore të zhvillimit qytetit, është edhe hyrja dhe urbanizimi i brendshëm i qytetit. Kemi mundësi që shumë gjëra që nuk janë bërë, t'i bëjmë mirë, edhe ndoshta është koha që të fillojmë një efekt dhe një ndërtim dhe një ristrukturim të qytetit të mirë menduar sipas disa planeve që kemi përcaktuar. Dhe në atë koncept, siç e keni parë, është hyrja e Shkodrës, një projekt multidimensional, por njëkohësisht kemi edhe konceptin e rindërtimit të vlerave brenda qytetit, të objekteve, muzeve, qendrave të kulturës dhe historike të qytetit. Arkitekti Jesus Hernandez bëri të ditur se projekti i hyrjes së Shkodrës është i ideuar në detaje dhe ka kaluar të gjithë fazat nga masterplani e deri tek momenti i tanishëm që është gati për implementim. This project is quite complex because at the end we are solving. Projekti është gati me një vizion të gjerë për të lidhur hyrjen e Shkodrës deri në zonat malore si zonë gjelbëruar. Aktualisht kjo ka edhe problematika infrastrukturore. Gjatë projekteve që kemi bërë, kemi gjetur bashkëpunëtor shumë të mirë, specialistë me të cilët kemi punuar bashkë dhe i kemi realizuar me sukses këto punë. Do vazhdojmë të jemi bashkë, të lidhim pjesë e tjera për të bërë më të mirën për zgjidhjen e problemeve si dhe për zhvillimin e qytetit. Projekti i hyrjes së Shkodrës është shumë kompleks në vetvete. Aty ndërthuren muze kulture, arti, mjedise sportive, sipërfaqe të gjelbra e të tjerë. Projekti është i ideuar në detaje dhe ka kaluar të gjitha fazat nga masterplani e deri tek momenti i tanishëm që është gati për implementim. Kandidati Beci u shpreh se tani është koha për një hap tjetër për të vënë në punë resurset e shumta që ka Shkodra me një mentalitet të zhvillimit të qëndrueshëm.